përgjetor do të kujtohet gjatë për faktin se përkon me marrjen për herë të parë të kryesisë së Komitetit të Ministrave të kësaj organizate të rëndësishme mbar europiane. Një ditë mbas marrjes së kryesisë, më 24 maj të 2012-s, sekretari i përgjithshëm Jagland u shpreh në Tiranë se programi ambicios i kryesisë shqiptare konfirmon angazhimin e vendit ndaj Këshillit e Europës dhe vullnetin për të promovuar vlerat dhe parimet e organizatës. Sot, pas gati një muaj e gjysmë, do të dëshiroje t'ju rikonfirmoja për gjithshmërinë e kryesisë sonë, si dhe t'ju informoja shkurtimisht për iniciativat e ndërmarra. Nën moton të bashkuar në diversitet, kryesia shqiptare ka në fokus ndërgjegjësimin e qytetarit për të siguruar se një kohë kur kriza e vazhdueshme ekonomike në Europë perceptohet si një kërcënim për mirëqenien ndaj shoqërive tona, diversiteti dhe multikulturalizmi nuk janë një rrezik, por një vlerë e shtuar e familjes europiane. Si një vend me një histori të gjatë të vlerësuar toleranca dhe multikulturalizmi, Shqipëria e ndjen për detyrë të promovojë shoqëritë tolerante dhe të hapura në Europë. Për këtë arsye në data 8-9 nëntor, në përmbyllje të kësaj kryesie, do të organizojmë në Tiranë konferencën ndërkombëtare të nivelit të lartë mbi diversitetin e Europë si një forcë për të ardhmen. Forcimi i dialogut dhe bashkëpunimit me vendet e Afrikës Veriore dhe të Mesdheut është një tjetër fushë ku Shqipëria synon të ofrojë kontributin e saj. Kjo është arsyeja pse kemi shprehur vlerësimin për reformën e sekretarit të përgjithshëm të Këshillit të Evropës, zotit Jagland, për rritjen e bashkëpunimit me partnerët kyç për ndërtimin e shoqërive të qëndrueshme dhe demokratike në rajonet fqinj të Evropës. Në këtë frym, në cilësinë e presidentit të Komitetit Ministrave, kam përshëndetur zhvillimin e zgjedhjeve të para të lira pluraliste në Libi, si dhe kam theksuar se gjatë takimit të grupit të miqve të Sirisë në Paris, nevojën e arritjes së një konsensusi ndërkombëtar për qeverinë e tranzicionit në Siri si një mesazh i qartë mbështetës ndaj popullit sirian. Të dashur miq, parimet e transparencës, tolerancës, dialogut dhe bashkëpunimit janë në qendër të marrëdhënieve tona me vendet e Ballkanit Perëndimor. Unë përfitoj nga ky rast për të drejtuar falënderimet e mia Këshillit të Evropës dhe të gjitha shteteve antare të tij për kontributin në ndërtimin e një shoqërie demokratike, multietnike dhe funksionale në Kosovë. Bashkëpunimi i Këshillit të Evropës me Kosovën është një proces që vazhdon aktualisht, por sigurisht që në presidencën shqiptare do të marrë një vëmendje edhe më të veçantë. Hapat pozitive, përpjekjet e mirë koordinuara në mënyrë që Kosova të mund të përfitojë konkretisht nga programet e përbashkëta të bashkëpunimit Bashkimi Evropian Këshill i Evropës do të intensifikohen. Në këtë frym vlerësoj komunikimin e sekretarit përgjithshëm Jagland para Komitetit të Ministrave në datën 4 korrik, ku theksohet se implementimi i projekteve rajonale të përbashkëta Bashkimi Evropian Këshill i Evropës mund të konsiderohet si një bashkëpunim rajonal, referuar kjo dhe marrëveshjes Prishtinë-Beograd për përfaqësimin dhe bashkëpunimin rajonal.